Kryetar Bashkia Jan Fisnik Qosja nga koalicioni bashkëfitoi me një rezultat 48.30% të votave apo 3.196 vota. Dhe në epërsi është Redjan Krali nga Partia Socialiste 51.70% të votave apo 3.421. Është kjo situata për Kavajën, ku kujtojmë që ka qendra votimit shumë ta për të numëruar, ku ti votimi janë 92 në total, ndërkohë që janë numëruar 29. Do të lëm Kavajën për të përqendruar në Gjirokastër tani me Brikena Metajn për të na dhënë informacionet që vijnë nga Gjirokastra, si është situata tani aty. Brikena, përshëndetje. Përshëndetje. Po, si po shkon numërimi, Brikena? Po, jemi në KZ-zën 80, këtu në Pallatin e Sportit në Gjirokastër. Dhe është e vetmja KZ-zën, do të cilën nuk ka përfunduar ende numërimi. Ka vijuar deri në orën e parë të mëngjesit, në orën 5 të mëngjesit për të rifilluar në orën 11 të paraqitjes së sotme dhe deri tani janë numëruar 31 kuti, 31 qendra votimi, prej të cilave kemi si rezultat kryesues kryebashkëtuakun aktual Flamur Golemi me 5692 vota, drejt kandidatit bashkëfitor Dorian Lani me 1796 vota. Janë gjithsej 67 qendra votimi, të cilat duhet që të përfundojnë numërimin përgjatë ditës së sotme dhe pritet që në orët e pasdites të kemi edhe rezultatin përfundimtar, por duket se deri tani është me një përsi të ndjeshme Flamur Golemi. Ndërkohë që ka përfunduar votimin në të gjitha KZ-zët e qarkut të Gjirokastrës, sa prej tyre kanë përfunduar orët e para të mëngjesit të ditës së sotme. Dhe përkatësisht kemi në Dropu, ku ka marrë një mandat të dytë Dimitër Toli, kryebashkiaku aktual i Dropullit me 81% të votave, për të drejtë kandidatit të bashkëfitojmë që ka marrë vetëm 15% dhe Kosta Garo i Nismës Turje në fakt ka qenë i vetmi kandidat i Nismës Turje në të gjithë Shqipërinë dhe ka marrë vetëm 4% të votave. Ajo që është vënë re në Dropu ka qenë një shifër e lartë e pjesëmarrëse krahasuar me zgjedhjet e kaluara dhe kjo i dedikohet edhe faktit se ka patur një ardhje të emigrantëve nga Greqia për të votuar. Në këto zgjedhje kanë qenë rreth 2000 persona të cilët kanë hyrë për vetëm ditën e shtunë të diel në drejtim në të Dropullit dhe të Gjirokastrës për të bërë pjesë këtyre zgjedhjeve. Në këtë kohë gjithashtu Brikena, një pyetje sepse u ndërprer përgjatë natës dhe do të rinisë në orën 11, sikurse përmendet dhe sikurse ka rinisur. Por nga ana tjetër do të kemi një ndërprerje tjetër në vijim apo do të vijohet kështu deri në fund? Me numërimin. Kjo mbetet për të parë se sa të çlodhur do të jenë grupet e numërimit. Kështu që ne do të jemi këtu gjithsesi për të ndjekur, por duket se po ecën me ritme më të shpejta krahasuar me ditën e djeshme, duke patur parasysh që njerëzit kanë qenë të lodhur edhe gjatë procesit të votimit. Ndërsa sot duket se ata janë më të çlodhur. Doja të theksoj pak faktin për Libohovën, sepse në këto zgjedhje, të themi se kemi patur një fushat më të ngjeshur edhe një përballje më të fortë pikërisht në bashkinë e Libohovës edhe në ato të Memalijaj, ndërkohë që kanë qenë më të parashikueshme rezultatet për në bashkitë e tjera. Në Libohovë është e vetmja bashki në të cilën ne nuk kishim një rikandidim pas dy mandateve të kandidatës socialiste Luiza Mandi. Kërkohe që dy kandidatura të reja dhe veçantia e tyre ishte se të dy kandidatat, si a i me këdha i djatë, ishin kushuri të partë dhe bëhe një luftë edhe brënda fisit, brënda lojt, le të themi, dhe kjo ka bënë edhe të sinë vështirësi edhe njerëzit dhe ka qënë jo e letë që të parashikoj rezultatit në këto zgjedhje dhe ka triumfuar kandidati i Parti Socialiste, Leonard Hide, me 55% të bota. Ndërkohë, Brikena, sa kuti votimi kanë betur për në vijim? Ka përfunduar rezultati, i kemi vetëm Gjirokastrën që po numërohet, gjitha bashkitë e tjera kanë përfunduar. E di, po. E kemi janë shpallur fitues në Libohovë, në Tepelen, Tërmet Peqi ka marrë mandatin e ti të katërt me një fitore publicitare, do të themi me shprehjen që ai e ka, cilën e ka bërë të famshme tashmë, pasi ka marrë 83% të votave, kundrejt dy kandidatëve të djathtë, ati të Partisë Demokratike dhe të bashkë fitojnë. Po përshtu në kërcyrë, sërish Klemendoni ka marrë
kandidat që ka marr mandatin e tij të katërt, ndërkohë që me Maliaj ka triumfuar kandidati i Partisë Demokratike, edhe ai me një fitore të thellë, Albert Malaj i bashkëfitoi, ka marr 3014 vota kundrejt ish kryetari të bashkisë Gjolek Guci që ka marr vetëm 2701 vota. Pra me një diferencë prej 313 vota. Brigina, të falenderoj shumë për këtë rezultat të drejtanishëm, ndërkohë që në një pjesë të mirë ka përfunduar numërimi i votave, por mbetet kjo pjesë sapo përmende dhe që rifreskuam dhe të dhënat ishte Brigina Meta nga Gjirokastra, ndërkohë që do të shohim grafikisht tani Gjirokastrën.